Pak ditë më parë, Adi, kryemontazhier i redaksisë sonë, mora një telefonat mjaft të rëndësishme nga Anglia. Alo. Si e kush, mirë? Mirë më jasë i Shqipëri me këto hallet tona. I bëj shkurtër, të marrë të e ka Anglia? Që të bëjë ndihmë? Marrë me punu ka sa fush, se kanë shumë nevojë këtej edhe paguë shumë mirë. Ja ta mendoj njërë. Kjo ëndër e re, ja turbulloj mendimet, dhe me të ardhur në punë, thak. Po nona, ku t'ikin në Angli, du t'bëm të sapë. Për qënë korrekt, në këtë parodi, ka një të vërtet. Me shindra të rinjve, të cilet nisën çdo ditë me ëndrën për të prekur ishën britanik, janë të shumë të ato që marrin me vetëm, certifikata profesionale. Me styre, edhe ato të kasapit të kualifikuar. Një lloj si kjo këtu, e cila ka një histori sa serioze, është dhe qesharake, që nisë dhe përfundon në këtë godinë të drejtorisë rajonale të veterinerisë dhe mbrojtjes së bimëve në Tiranë. Në zyrat e secilës mund ngdhihesh gazetar dhe mund përfundosh kasap me diplomë. Adi, shkojmë. Hajde. Nga pa që merren këtu të certifikata për kasap, jemi të interesuar. Të urtëri veterinarës. Ku është? 38? 20. 20? Ideja është që duhet t'iku në Angli. Unë e kam gjuhë që kam marrë tjerë atje, më që ta të bëjë plus që ditë mos shko shko. Jo, si e? Kam një person këtu që bëtë marrë i certifikat për kasap. Kasapit për Angli, për Angli. Për Angli, duhet jetë në këto. Merën në telefon edhe është president urtërit. Numër e lezi. Pra, certifikata mund të merret pa problem. Por gjithçka duhet të kalojë nëpërmjet presidentit të urdhit profesional të mjekut veterinar shqiptar, Ymer Elezi. Drejtori, përshëndetje, si jeni? Si jeni, çfarë? Kam dëshirë të marr një certifikat për kasap, kam për t'ikë në Angli, më kanë orientuar tu domoshta. Çoj këtu, letra, sistema jon pas, po njoftoj jon pas. Sa më shpejt ta marr. Tu sa os dit, edhe os po flasën. Presidenti nuk ka dëshirë të komunikojë në telefon, dhe kjo na shton më shumë kuriozitetin për ta takuar. Takimi duhet të bëhet në zyrë, po pa kuptuar as vet. Përfundojmë te makina smart e presidentit Ymeri. Si je? Si duket? Ne ku në shumë të apërëci. Po? Shumë të kohë atë body group, qashtë e përëse. Ne i fusim kurs, a shumë, për shumë si program. A i programin për të të dy javë. Po? Në shumë e shumë e këshu, jabin i testim e ta, okej merët. Ty do të lëshoj qenifikat a priori. Ti duhet të vishë pak, e surime të sharojon. Shdo gjë shkon mirë për Adin, por a i nuk ka shumë kohë për të humbur. Pra ndër kërkon të marrë certifikatën brenda ditës, pas një orë kurs. Tonë s'kam shumë kohë, kam gati për të nisa. Ti të vishë ka unë, që të marrë masën tonë aty, me datën 9 bjetë pita ejde. Misot është data 3. Zyre tonë nga këto, është rrët një 70 metra në krat jatë. Dhe fiks në ditë dhe orën e caktuar, presidenti Elezi na pret të zyre ati e punës, për të certifikuar pas një procedurë, kasapin më të rritë të Tiranës. A i fillim i shpjegon se si funksionon kjo proces kualifikues. Trajtimi kasapëve. Trajtimi kasapëve. Trajtimi kasapëve. Trajtimi kasapëve. Kjo është materiali i trajtimi kasapëve. Ashtë një atemë. Si të janë certifikatët. Ty të kam bodhen në, dhe të bëjmë në anglishtu. Janë të gjithë kasapë, të gjithë certifikatët janë kështë. Edhe jenë regjisa. Por jo gjithmonë gjërat kanë shkuar si duhet, me kasapet e diplomuar me urgjens nga presidenti Elezi, ka patër edhe dështime. Nga ka ndohë nga Gjermanin të, kanë shkuar që i rrëtën në ashtu, dhe kemi po në për zyti, i kemi thonë që kjo është certifikate rekt. Ka një detaj tjetër interesant. Ta qoj certifikate për shumë, për njëse dyqin dhe të fusë këj grupë si kur ke kjena netë. Pra, presidenti le vend bosh në kurset të më parshme, për rastet e tila të veçanta. Pas i ka sharuar me detaj të gjithë procedurën e diplomimit për kasap, që vetëm procedurë nuk është, a i thërret asistentet e ti për të përgatitur certifikatën. Gjallës, qytetarit janë edhe do të bojnë certifikatë për kasat. Dukë e dojnë për jashtë ku? Për në Angli. Do shkosh këtë qupa më tonë, do të pakosh kosto, dhe pasaj do të bëjmë certifikatë. Në regull. Dhe kërë? Oke. E ndërsa kolegu im djekë pas sekretaret. Hajde. Të në bërë, kërë të kërë një shtosë, do të? Edhe shumë dhe lakma. Një falem dhe. Bua më ke këtu. Qo të edhe për shqishit? Përveç pak shqishit për presidentin, kjo operacion në kushtë 20.000 lek të rinj, me një faturë të lëshuar në të zez, dhe pas një vull, e cila nuk bind asë njëri në saktësi në saj. Pas pak minutash, certifikatë është në duar tona. Në vetëm pak ditë nga telefonata e parë dhe pas një seans kualifikimi, arritëm të marrim në dorë një dokument i cili njihet në të gjithë Europën. Është fat i madh që ky zotëri nuk ka në dorë diplomat e mjekëve dhe infermierëve. Për të ironisë, kjo që sapo pat është skandaloze, pasi certifikata që lëshon urdhri profesional i mjekut veterinar shqiptar hyn në një database ndërkombëtar. Abuzimet e tilla
bën që Shqipëria të marrë një tjetër shuplak në një rrugë pa kthim drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Pas një nga kriteret e antarësimit në Bashkimin Evropian është plotësimi i kapitullit të 12. Po për çfarë bëhet fjalë në këtë kapitull? Kapitulli 12 përfshin politika e sigurisë ushqimore, veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve. Në këtë kapitull ka rregulla të hollësishme në fushën e sigurisë së ushqimit, vendosja e rregullave për mbrojtje e konsumatorit, higjienë dhe paraqitje e produkteve ushqimore, kontrollat dhe mekanizmat për garantimin e sigurisë së ushqimit, etj. Për më tepër, ky kapitull rregullon tregtin ndërkomunitare brenda Bashkimit Evropian të kafshëve të gjalla dhe produkteve shtazore, kontrollin e sëmundjeve të kafshëve dhe aspektet e tjera që lidhen me shëndetin dhe mirëqenien e kafshëve. Me fjalë të thjeshta, përveç skemave të tilla korruptive për interesa të vogla, si kjo që pat në makro, po minojmë me duart tona rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian. Prandaj vendosim që president Elezin ta takojmë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Mjekëve Veterinerë të Shqipërisë, aty ku i pranishëm është edhe zëvendësministri i bujqësisë. Një mbledhje solemne dhe tepër e rëndësishme, të cilën nuk do donin ta ndërprisnim, por rasti fatkeqësisht do. Jam Eraldo nga Tirana. Kam një pyetje për zotin Ymer. Drejtor, përshëndetje. Ai është operator im, siç e sheh. Dhe ju keni dhënë një certifikat kasapit për një ditë pas një trajnim. Ka arkë un. Un kam shpjeguar, çfarë kam shpjeguar un këtu? A është kasap ky? Çdo njeri që vjen nuk merret vesh çfarë është. A ka plotësuar ndonjë kriter? Paraqit një kërkesë që duhet të shkoj të punoj kasap dhe un tani i vë përpara. Zotëri, a ka plotësuar ndonjë kriter? Zotëria, ka bërë ndonjë trajnim? Ka bërë trajnim kë un. Ka bërë trajnim kë. Kjo certifikat është lëshuar mbi bazën është abuzive. Jo, s'është abuzive. Është komplet abuzive. E gjykoni ju, unë nuk e gjykoj abuzive, tani më lërë të vazhdojmë lërë. Është operator. Drejtori mundohet të justifikohet, por duke qartë se është vënë në vështirësi dhe kërkon ta quajë normal veprimin e tij. Nuk dijeni të thyer që keni një person që abuzon? Do njiheni, po ja pra të marr përgjigje. Ço? Marr përgjigje. Është abuzive, çfarë do marr shqyrtim? Ky është një certifikat kasapi, është një certifikat kasapi. Është operatori. Qili do njëtë me njëtë procedurën dhe do t'ju... Po mirë, ndjeni rahat që jeni në këtë mbledhje? Ndjeni rahat që jeni në këtë mbledhje? Ure në asë mënyrë do t'a... Po atëherë, kam përshtypje është më rëndësishme, kur keni një person që abuzon me detyrën, është drejtor, edhe ju vazhdoni bëni politika kotë, sepse ky zotëria është abuziv. Irritimi në sallë është i dukshëm. Të besuarit e drejtorit mundohen ta shpëtojnë nga situata në të cilën ndodhet. E ka bërë në bazë abuzive, krejtësisht. Okej, rregull. Ka po me bazë abuzive, por po themun një gjë. Ai është paraqitur ke unë jam doktor shkencash. Edhe unë i trajnoj. Zotëria nuk ka bër asnjë orë trajnim, asnjë orë kasapi. Është operator, certifikata është kjo, që njihen gjithë Europën. Për 24 orë e ka marr. Tani ju nëse ndiheni rahat ose mbyllën ne. Ju qofshi. Cilën mbledhë? Cilën mbledhë? Vazhdoni të mos jeni sinqert. Të lutem, mos bëj akuzat tilla. Akuza është e vërtet, është e vërtet. Akuzat tilla përgjigjen ta dash. Të lutem. Për gjithë të adhash tani, le të bëjmë mbledhje. Drejtore pranon edhe vetë se është marrë në mënyrë abuzive certifikata, por me sa duket, mbledhja është më e rëndësishme për të pranimit, se sa shpërdorimi i detyrës nga drejtori. A pranon që keni marrë para në dorë për këtë certifikat? Unë kam marrë para në dorë? Absolutisht. Unë kam marrë para në dorë? Për të gjerë këtë certifikat për 24 orë. Me pak se 24 orë, pa asë një orë trajnim. Unë kam marrë para në dorë? Absolutisht. Absolutisht. Po pse keni nxjerr për 24 orë? Absolutisht jo. Se kshu nxjerrën certifikatat? Kshu pa trajnim, pa asë një orë trajnim. Trajnimi është një ditësh. Kush ka bërë asnjë trajnim? S'ka bërë asnjë trajnim, është operatori im. Ky mund ta mohoj, më çfarë doje, le të thot çfarë doj tani. Po jeni duke mohuar ju, jo ky. Jeni duke mohuar ju. Këtu jemi përpara dy gënjeshtrave. E para ka të bëjë me marrjen e certifikatës brenda pakoreve, pavarësisht se zotëria e di më mirë se kush do se çfarë procedurash ndiqen. Ndërsa e dyta ka të bëjë me marrjen e rishfetit, që është dokumentuar nga ne, pavarësisht këmbgulës së tij të kotë. Ju qofshi urime për politikat. Gjithë mirat, urime për korrupsionin edhe abuzivitetin. Ju lumt, vazhdoni mbledhjen e nderuar. Kjo është fytyra vërtet e institucioneve tona. Fatkeqësisht,